Do thotë zoti Berisha se ju do largoni nga reforma zgjedhore? A keni ju një propozim se si duhet jetë ndarja e vendit në sa bashki? Absolutisht ne kemi një propozim shumë të mirë, por ne, ne sigurisht do i bëjmë të por ne kemi bërë punën më serioze, kemi ndjekur të gjithë procesin dhe ne kemi pritur rastin kur përfaqësuesit që kanë një ekspertizë shumë të lartë, Kongresi i Autoriteteve Lokale, të ishte i pranishëm dhe ne të paraqisnim variantin tonë, palatjetër do paraqiste variantin e vetë dhe do mirënim ekspertizën më të mirë. Sigurisht që ne kemi variantin tonë, që është variantin më i shkëlqyer. Mund na i tregoni sepse puna ka përfunduar e komisionit. Jo, s'ka përfunduar punën. Falë minutë. Afati ka përfunduar. Të lutem, një minutë. Janë dy gjëra krejt të kundërta. Puna dhe afatet e komisioneve bipartizan janë nuk ka komision bipartizan që të ketë përfunduar kohën në afatin e përcaktuar, gjithmonë ato janë shty dhe ky afat duhet të shtyhej dhe diskutimi i fundit që është bërë si komision është bërë pikërisht për shtytjen e afatit, por Edi Rama ka urdhëruar në mënyrë arbitrare Damian Gjiklurin, Maznikun, që të paraqes në mënyrë të njëanshme, të kundërligjshme, sepse ky raport nuk është paraqit në komision. Nuk mund të paraqitet në parlament një raport që s'është paraqit në komision. Sipas Partisë Demokratike. Ka pasur një dakordsi në dinin tuaj në komision që ti jep një rol ndërmjetësuesi këtyre ekspertëve ndërkombëtar. Pra palët vinë me secili pa diskutim. Dhe ky rol ndërmjetësues është i domosdoshëm. Pse? Kongresi i Autoriteteve Lokale Rajonale, por edhe në Komisionin Evropian, sepse Europa është dhe Europa e rajoneve, edhe në Komisionin Evropian ka një ekspertizë të jashtëzakonshme për reformat territoriale, dhe ne duhet ta mirënim atë si në mënyrë që të jepim vendit një reformë të vërtet territoriale. Kaq është. Këta veprojnë në mënyrë të njëanshme.